Sheshi Shenmark në Venecia u përmbyt dy herë gjatë fundjavës që lan pas. Nivelet e larta të ujit të njohura si Aqua Alta janë të pazakonta për muaj ngusht. Të dielën në mbrëmje, nivelet e ujit u parashikuan të arrinin mbi 1 metër, por nga ana tjetër turistët u mrekulluan nga fenomeni e sheshin ikonik. Disa fëmijë nisën të luaj dhe të tjerë vallëzuan të zhytur në ujë. Vizitorët dhe banorët duke se shijuan pamjen e re të Venecias, plotësisht e pushtuar nga uji. Përmbytjet e Venecias janë shkaktuar nga një kombinim i faktorëve të përkeqësuar nga ndryshimet klimatike, nga rritja e nivelit të detit dhe baticat jashtëzakonisht të larta, deri në rrëshqitjen e tokës që ka ulur nivelin e tokës së qytetit. Zakonisht përmbytjet ndodhin në muajt e vjeshtës dhe të dimrit, por tani më stinot nuk janë lehtësisht të dallueshme.